Me Tiranën në shpall kampioni Shqipërisë, por këtë verë zgjodhi të kalonte te rivalet më të urryer të Bardhë dhe Bluve te Partizani, për shkak se kërkon më shumë minuta në fushën e lojës, një transferim që tifozëve të Tiranës nuk u ka pëlqyer, por Hoti thotë se ishte lehtë të zgjidhte Partizanin. Zgjidhja me ardhmën e Partizan nuk ka qenë për më vështirë, se është një klub shumë i madh në Shqipëri, dhe dihet çfarë tifozërie kanë, çfarë klubi është. Në tradicion, tifozët në media kanë ardhë shumë mesazhe të mira dhe menzi spres me i taku në stadion. Hoti tregon se klubi e ka pritur më së miri futbolistin, ndërsa pretendon se ka gjetur një skuadër me mjaft kualitet. Qunat unë kanë mirë pritë shumë mirë, gjithë stafi teknik kina qunat tri me cilësi shumë të mëja edhe lojtarë me eksperiencë. Kina stërvit shumë mirë këtë ditë dhe pesho grupin shumë me cilësor për kampionatin shqiptar si vjetë. Ndonë se në misore, Hoti e nisi mjaft mirë me Partizanin duke gjetur rrugën e rjetës në ndeshin e parë si pjesë të kuqve. 25 vjeçare i ishte autori një goli në fitore 1-2 kundër Muras. Mas pari i falenderoj edhe njerë qunat edhe profesorin edhe direktorit sportiv e të marinin për besimin që ma ka njerë për me orë. Ti ditës pare kom një vetën shumë mirë këto edhe normalisht kërë një unë e vetën mirë do të jatë maksimum në fush. Goli par ka qenë shumë një djenje e mirë për familën e Partizanit edhe do jepi gjdo djeshe maksimumin për me jepë sa ma shumë gola e asista për ekipin edhe me pas sukses të këtë kampionat.